Mirëmbrëma zonja dhe zotrin, do të jemi së bashku në edicionin qendror të lajmeve në ekranin e kanalit 7, ku ndër të tjera do të ndiqni. Ish-ministri i Shëndetësisë Ilir Beqaj arrestohet për korrupsion dhe fshehje të pasurisë, përfitoi miliona lek duke mashtruar me faturat fiktive. Dështon reforma zgjedhore, socialistët dhe demokratët nuk gjejnë asnjë dakordsi, majoranca e vendosur të vijojë vetme. Debat në parlament për këshilltarin rumun të kryeministrit Rama, opozita deklaron se ai ka qenë i përfshirë në trafik ndërkombëtar droge. Vjen më gjithësisht me lajme të ish-ministri i Shëndetësisë Ilir Beqaj është arrestuar këtë të njëjtën me urdhër të SPAK në akuzën e korrupsionit, mashtrimit dhe fshehjes së pasurisë. Ai besohet se përfitoi 10 milion lekë me tendera të paracaktuar dhe lëshimin e faturave fiktive gjatë kohës kur drejtonte Agjencinë e Koordinimit të Ndihmës Evropiane SASPAK. Në orët e para të mëngjesit të sotëm, Ilir Beqajt, ish-ministri të Shëndetësisë, ju vun prangat me urdhër të SPAK. Në ndyshimet se ka kryer korrupsion, gjatë kohës kur ishte drejtori i Agjencisë Shtetërore të Programimit Strategjik dhe Koordinimit të Ndihmës, SASPAK, arrestimi i tij është firmosur nga gjykata e posaçme. Burime thanë se bashkë me të, në prangara dhe Alfred Nikolli, si dhe krahu i tij dia Termal Kurtulaj, koordinatori një projekti me fondet e BE-s. Në total, SPAK ka lëshuar 5 urdhër arreste, ku për Ilir Beqajin, Ermal Kurtulajin dhe Alfred Nikolaj është kërkuar arrest me burg, ndërsa për Gazmend Haxhian dhe Elton Marinin arrest në shtëpi. Ndërkohë në detyrim paraqitje janë lënë Bledar Leka dhe Bjona Ziaj. Dosja hetimore ndaj ish-ministrit të Shëndetësisë Ilir Beqaj nxori në dritë një skem vjedhje përmes lëshimit të faturave fiktive për të përfituar miliona lekë. Po ashtu edhe skemat e korrupsionit për kompanitë që merrin fonde nga Agjencia Strategjike për Menaxhimin e Fondeve. Një nga rastet e përmendura në dosje është ai me restorantin luksos Gzona, që de facto thot SPAK kishte për pronar Ermal Kurtulaj, por përfitues fundor rezulton të ketë qenë ish-ministri Ilir Beqaj. SASPAK drejtohej nga Ilir Beqaj nga viti 2022 deri në fund të nëntorit 2023. Ish-ministri i Shëndetësisë po hetohet gjithashtu edhe për dosjen e sterilizimit, për të cilën ai ndodhet në masën e sigurisë detyrim paraqitje. Deputetët e majorancës u përpoqën të shmangnin çështjen e arrestimit të Ilir Beqaj. Erjon Braçe ishte i vetmi që u përgjigj interesit të gazetarëve, duke thënë se drejtësia duhet të hetojë edhe eksponent të opozitës për 21 janarin dhe Gërdecin. Ndërkohë demokratët përsëritën kërkesën për dorëheqjen e ministres së Shëndetësisë. Ish numri 2 i qeverisë Rama, Erjon Braçe ishte i vetmi socialist që reagoi sot pas arrestimit të Ilir Beqajs, i cili ka qenë ministër i Shëndetësisë nga viti 2013 deri në vitin 2017. Braçe solli në vëmendje se sistemi i drejtësisë duhet të zbardhë çdo afer korruptive, por nga ana tjetër, deputeti socialist solli në vëmendje ngjarje tragjike për të cilat ende nuk ka asnjë përgjegjës. Patjetër që reforma në drejtësi për këto bë, për të mbajtur përgjegjësi zyrtare që vëzhgimi ligjit. Natyrisht në referencë të provave dhe fakteve që janë të domosdoshme për vërtetuar një akuzë të ngritur ndaj cilëdo individi, pavarësisht fuqisë politike që ka apo fuqisë ekzekutive që ka. Ajo që unë dua të them është që sjell në vëmendje faktin që ende nuk ka asnjë përgjigje për 21 janar, ku janë vrarë njerëz, nuk kanë vjedhur lekë, ku janë vrarë njerëz, ende nuk ka asnjë përgjigje për Gërdecin, ku janë vrarë njerëz, jo thjesht janë vjedhur lekë. Braçe pranoi se arrestimi i ish-ministrit Beqaj për korrupsion ka i kosto politike për Partinë Socialiste. Patjetër që Partia Socialiste po e mban përgjegjësinë, pa më të voglin diskutim dhe natyrisht jam i bindur që në momentin që paraqitemi para një gare elektorale, patjetër që gjithë secili do marrë kosto. Ndërkaq që arrestimi i ish-ministrit të Shëndetësisë Ilir Beqaj u shfrytëzua nga opozita dhe gjatë debatit me ministren aktuale të Shëndetësisë Albana Koçiu për skandalin e zbuluar nga prokuroria në Spitalin Onkologjik. Te ka të drejtën e saj. Ne jemi të detyruar të pastrojmë dhumin që keni krijuar me abuzimet tuaja. Situata e onkologjikut nuk doli sot, aty ishte edhe para 30 vjetësh. Çfarë bët ju? Ju çfarë bët? Se ne i shkuan deri në fund. Ne jemi lumi kur si pjesë e vendimarrjes saj janë duke humbur njerëzit jetë. Të njëjtën përballje kanë pasë me Ilir Beqen, në fakt. E kanë pasë me Arben Ametajn, janë lumi, janë atje. Ai është lumi. Ai që ishte ulur atje ka shkuar sot përpara SPAK-ut. Ky është lumi.
Në përballjen me opozitën, ministri i Shëndetësisë qeroi se pas skandalit në spitalin onkologjik, qeveria po harton ndryshimet ligjore, të cilat rregullojnë marrëdhënien e mjekëve me spitalin publik dhe klinikave private. Por për demokratët kjo është e pamjaftueshme, duke kërkuar që ministra të mbajë përgjegjësitë të japë dorëheqje. Opozita kërkoi këtë të njëjtën një interpelancë me kryeministrin Rama për këshilltarin e tij Florian Koldea që ka punuar me shërbimin sekret rumun. Sipas demokratëve, këshilltari i huaj akuzohet në vendin e tij si i përfshirë në trafik droge. Seanca e parlamentit ka nisur me akuzat të forta nga kreu i grupit TPD-s Gazmen Bardhi, i cili kishte kërkuar një interpelancë me kryeministrin Edi Rama lidhur me emërimin e ish generalit rumun të shërbimit sekret Florian Koldea si këshilltar i jashtëm. Bardhi tha se ndaj Koldeas ka akuza se ka qenë i përfshirë në trafik ndërkombëtar droge. Ne kemi kërkuar interpelancë sepse zonjë e nderuar ekzistojnë dokumentat zyrtare, por gjithashtu dhe raportimet e medias ndërkombëtare që kryeministri i Republikës së Shqipërisë ka emëruar këshilltar një agent të shërbimeve sekrete romune dhe që këtu ka një shkelje sepse cënohet rënd siguria publike dhe s'dyti rezulton se ky person përveç se i përfshirë në veprimtari korruptive në shtetin e tij është i lidhur me një linjë të trafikut ndërkombëtar drogës që lidh Meksikën me Shqipërinë dhe Shqipërinë me Rumaninë. Në debatet sipër, Bardhi u përplas me socialistin Erjon Braçe duke shkëmbyer ofendime. Çka ke ti më? Gore, çka ke? Çka ke? Zoti Bardhi të rregj vërejtje. Të rregj vërejtje për çka ke? Për ofendimin që sa po bëre. Të rregj vërejtje. Çka ke? Mbyll gojën ti. Bill gojën ti dhe mos guxon dorish më kuaj mund duaj folur. Mbaj vendin aty. Mbaj vendin tënd aty. Mos dorë. Megjithatë Bardhi nuk u ndal. Pas debatit ai grisi përgjigjen që Nikolla e kishte dërguar për refuzimin e interpelancës me kryeministrin, duke e quajtur atë provokim. Nuk jam pjesë asnjë loje përveç përgjegjësisë dhe respektit maksimal në mbrojtjet kushtetutës dhe rregullores kuvendit. Dhe shpifjet tuaja dhe agendën tuaj politike të brendshme nuk mund ta ktheni në agendë kuvendit të Shqipërisë sa kohë që jam unë kryetare kuvendit. Ndërkohë, ishte kreu i grupit parlamentar të Partisë Socialiste Bledi Çuçi që sqaroi se kryeministri Rama, pasi ka marrë informacionin për zyrtarin rumun, e kishte larguar atë nga detyra. Personi për cilën kryetari i grupit kërkoi interpelancë është një ish zyrtar i lartë i shërbimit e ligjente, madje me gradën general i një vendit bashkimit europian, i cili ka udhëhequr në mënyrë profesionale procese që lidhen me luftën kundër korrupsionit dhe krimit organizuar në Rumani. Tani, kryeministri shqiptar e ka marrë në moment ku nuk ishte më në pozicion. Në momentin që kryeministri është informuar për këtë gjë, sigurisht që nuk e ka më këshilltar, e ka larguar nga këshilltar. Pas këtij debati, Nikolla ndërpreu seancën pasi deputetët e PD-s rrethuan foltoren dhe nuk pranonin të uleshin në vendet e tyre. Majoranca dhe opozita dështuan të gjenin kompromisin mes tyre për reformën zgjedhore. Në këto kushte, socialistët deklaruan se do të paraqesin të vetën propozimet e tyre për të votuar në parlament. Sot në parlament u zyrtarizua dështimi reformës zgjedhore. Në emër të Partisë Socialiste, Damian Gjiknuri deklaroi se bisedimet me Partinë Demokratike kanë përfunduar pa rezultat, e majoranca do sjellë në parlament dy drafte ligjore, projekt ligjin për votën e diasporës dhe rregullimin e hersit. Gjiknuri e zgjeroi ftesën për çdo deputet kuvendit Shqipërisë për të votuar këto dy nisma. Kjo është hapësira e kompromisit, kush të doj let vi të negocioj deri ditën e fundit, me qëllim që në seancën e fundit ne të kemi një votim për të ndryshuar kodin zgjedhor vetëm për këto dy pika. Por opozita këngulli se vendi ka nevojë për një reformë zgjedhore reale, që nis nga rikthimi i koalicioneve siç kanë qenë para ndryshimeve të realizuara në vitin 2020. O erdhi Bylykbashi në emër të PD-s sollin vëmendje se ndërhyrja e një anshme e socialistëve në sistemin zgjedhor ka deformuar votën e shqiptarëve. Nëse ka një gjë në gjithë të kohë reforme, përfshirë këto muajt e fundit, është Jo, Edi Ramës, për çështjen themelore, për zgjedhjet që të jenë të drejta, që votat llogaritë barbarë. Ma thoni mua si ka mundësi që një partie si LSI-a me 108.000 vota
i merë vetëm 4 mandate dhe Partia Socialdemokrate, s'poshtoj gjë tjetër, me 30.000 vota merë 3 mandate, vetëm një më pak. Ku është barazia këtu? Dy politikanët u përplasën edhe për çështjen e votës së diasporës, që Knuri deklaroi se brenda pak ditësh PS do të depozitojë zyrtarisht projektligjen, duke theksuar se ky është momenti kur çdo parti duhet qartësojë pozicionin e saj në raport me migrantët. Por sipas Bylyk Bashit, drafti i Partisë Socialiste në fakt i heq të drejtën diasporës për të votuar, duke sjellë si shembull se nga 1.8 milion shqiptarë me të drejtë vote që jetojnë jashtë, qeveria ka regjistruar vetëm 18.000. Këtu janë dashi, ja sheshi, ja mejdani, kur thot populli, ata që bërtisnin për votën e diasporës, e kam projekt ligjin të vinë, të mbështesin, dhe ne duhet të kalojmë atë brënda korriku. Vota e diasporës mos të kondicionohet si kërkon mazhoranca me një adres të lishme të shumë të dhjetra e qindra mira zgjedhësve shqiptarë të cilë nuk e kanë atë adres se ikën nga sytë këmbët nga kjo qeverisje dhe ende nuk kanë marë të drejtën të kenë një adres lishme atje. Pra kërkojnë ta privojnë atë pjesë. Ne kërkojmë që ata të kenë mundësi të votojnë. Që ta shprehin mlefin për arsyem se ikën, tash t'ia shprehin sa qeveria. Këto po e pengojnë. Reforma zgjedhore nisi në shkurtin e vitit 2022. Fillimisht Partia Socialiste vendosi të negociojë për këtë reformë me grupin e drejtuar nga Lulzim Pasha. Këto bisedime dështuan e për 2 vite komisioni nuk prodhoi asgjë. Në marsin e këtij viti Partia Socialiste ul në tryezën e bisedimeve me Demokratët e drejtuar nga Sali Berisha. Por edhe këto negociata dështuan e tashmë duket e qartë se reforma elektorale nuk do të ketë. Komisioni Qendror i Zgjedhjeve ka shtyrë për ditën e premte vendimin për vlerëshmërinë e mandatit të kryebashkiakut të zgjedhur të Himarës Fredi Beleri. Sipas projekt vendimit të KQZ, Beleri nuk mund të ushtrojë detyrën për shkak të ligjit të dekriminalizimit. Në mbledhjen e zhvilluar këtë tentë, avokatja e Belerit ka kërkuar që ai të dëgjohet në seancë, pasi sipas saj ai nuk është njoftuar për këtë procedurë. Fredi Beleri ndodhet në burg që prej 12 maji të vitit 2023, pasi u gjet fajtor dhe u dënua në të dyja shkallët për korrupsion në zgjedhjet lokale. Edhe pse ai u shpall fitues në bashkinë e Himarës pas zgjedhjeve të 14 majit, për gjatë gjithë këtyre muajve ai nuk e ushtroi detyrën e tij, edhe as nuk u betua, ndërsa së fundmi ai është zgjedhur edhe eurodeputet në Greqi. Heqja e mandatit nga ana tjetër i hap rrugë zgjedhjeve të reja në bashkinë e Himarës. Një aksident rrugor ndodhi mëngjesin e kësaj tente në aksin rrugor Lezhë-Milot pranë fshatit Marko Tomaj. Një furgon dhe një vetur janë përplasur duke përfunduar të përmbysura jashtë rruge në një parcel. Nga aksidenti kanë marrë dëmtime dhe janë dërguar për ndihmë mjekësore në spital 3 persona. Një prej tyre, një 70 vjeçar, është transportuar në spitalin e traumës për ndihmë më të specializuar, ndërsa dy të tjerët janë jashtë rrezikut për jetën. Një zjarr përfshiu paraditën e kësaj tente e mjediset e stadiumit Skënderbeu në Korçë. Flakët u prapën në një pjesë të konsiderueshme të tribunës VIP si dhe mjediset e brendshme të këtij stadiumi. Ndërhyrja e shpejtë e shërbimit zjarfikës bëri të mundur izolimin e zjarrit, ndërkohë ende nuk dihet shkaku. Por specialistët e shërbimit zjarfikës besojnë se flakët u shfaqën fillimisht në mjediset e jashtme të tribunës VIP. Zjarri mund të jetë shkaktuar nga pakujdesia. Të nderuar shikues, kemi përfunduar me lajmet, unë ju falenderoj për vëmendjen, bashkë mirupafshim.